se di jeni të njëjtë pak a shumë. Jemi njësoj, edhe për plasën, se jemi njësoj. Njën habi bërë, rup, rup. Një shatë bërë më gëzimin direkt. Se këto këtu për shemë me ndonjë shatë. O, ti Andrej, që ne e bëjmë qëllimisht, po jemi karakter shumë njëjtë. Edhe direkt shpërthejmë. Ndryshe për shemë një njëri që o, më i urt, u dio që s'falheq për shemë. Me uziu me atë person, ndoshtë s'do e gëzajgjeron të debatit, po me gëzimi, s'kena qa me bo. Oj, Marcela, qa do bësh përstaj ti? E përstaj të lohen, dhe... Pa, haj. Pa, se kam për të bo pun tjerë. Bojmë ne gjën para... Kusht është ati këtë mëndinjë, sa përse dhe? Ti pa je? Jo, jo, për punë. Që për re? Për që për re? Me nejtë. Që t'jo në të e gjë? Se? Ja, t'je shëpërisë. Normali? Jo, për që për thu më? Për që du më shku atje? O, e rara, kia për më bëjnë të fundët mu? A dhe se s'kam fuqi, heq? Ason. Se di pëse me qenë ka që kuk. O, e ardhe, me e më një. O, Zelo. Mja sara ma është Bajram. A ma përta për talën e? Po më një esër. He. Bajram. Sa mërzita për Zotin. Se? Po për tisha jashtë atje, se dhja kisha ka lu me një... Bajram i njësë kërë është, Zelo? A ndarë ka për në gjezë? Në gjezë. Ndarë gjenë Ramazani. Po. Në sa për në Bajrami, ndarë gjenë Ramazani. Aji,